Lideri i lëvizjes së vetë vendosje Albin Kurti në Prizren flet për skenën politike kosovare duke theksuar se kërkohet të zgjuarsi. Ai fillimisht ka folur për simpoziumin e organizatës më rastin e 120 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. E pastaj ka folur edhe për dialogun me Serbin duke theksuar se presidenti po ngutet në këtë drejtim dhe se kërkohet të ketë më shumë zgjuarsi. Mendoj që i nxitur nga interesat vetjake, është treguar të jetë i gatshëm për dëme publike të Republikës sonë përkatësisht të shtetëndërtimin. Njëherë duhet bëhet një raport qeveritar, shtetëror, që diskutohet në parlament, mbi dialogun 6-vjeçar, pa parime për dialogun dhe pa kushte për Serbinë, e vetëm nga një bilanc i tillë, ne do të mund të ndërtonim politika afatgjate dhe të suksesshme karshi Serbisë. Jemi në muajin e lidhjes Prizrenit, bashkimit të shqiptarve, dhe është për të ardhur keq që presidenti aktual përdorë qasje dhe sjellje të cilët na ndajnë e na përçojnë. Për një dialog të këtill, çfarë imagjinon presidenti që flet për kompromise ende pa nisur dialogu, natyrisht që ne nuk do të mund të jemi bashkë. Ne duam që të jemi bashkë, po të jemi bashkë me të mirët për të mirën, e jo me të këqinjt për të keqen e vendit. Kurse sa i përket të liberalizimit të vizave, zotri Kurti këtë e shes si një akt që liderët të disi po ngutën, duke mos pasur mundësi të krijojnë jetë më të mirë këtu. Është dhëmshme se si qeveria e Kosovës në vend se ta bëj Kosovën të jetueshme për gjithë, e jo vetëm për ata që kanë librezat partive në pushtet e mbi emrat të caktuar, premton që do të mund të ikni nga ky vend, sepse ne se rregullojmë dot. Natyrisht që neve na nevojit të liberalizimi vizave, natyrisht që du të kërkojmë atë karshi bashkimit Evropian, por liberalizimi vizave nuk është kur farë shkopi magjik. Pyes një shqiptarët në Preshtev Medvegje Bujanovs, pyes një shqiptarët në Macedoninë Perëndimore, që e kanë liberalizimin e vizave, dhe ata do të mund të tregojnë se sa është rritur zhvillimi ekonomik e mirëqenia sociale. Ne duhet të shkojmë në Evropë duke ndërtuar Evropën brenda nesh e për vetën tonë. Së fundmi mesazhi i zotrit Kurtit është se kosovarëve i duhet një zgjuarsi për të ndihmuar Kosovën.